Viti 97, kur Shqipnia u ba zjarr e shpresa u mshel në arkivol pa em. Ah, rrugët bosh, veç krisma n'ajër. Fmit u rritë me frik, jo me përrallat nanës mramje. Depot u qelen, armë dolën si shi. Kush kish pas buk dje, sot bante kallash n'gji. Nana me shami t'zez, prag derës, priste gjali me zemër, thyem në heshtje. Çdo hap n'errsin, i dukej si kop, se nata s'ish nat, po si vorri pa kryq. Komshia s'ish ma komshi, ish bo hije me syt ngrirë. Fjala u mbyt në plum, e drejtësia humbi rrugën pa kthim. Mes plumbave jena rrit pa faj, me andra t'vrame para kohe. 97-ta na la jetima në shpirt, si shpi pa çati n'dimën e ftot. Ikëm me anije ka Italia, me shpresë t'vogël si dritë qiriu. Shqipnia mbeti n'tym e n'lot, si nanë që s'din ku i ka fmit e vet. Vlora u dogj në britma, Tirana u zgjue me krisma kalashi. Gjakmarrja u gjue peshën male, hak i verbër, pa mend e pa mëshirë. Gjem të ri u tretën dit, valët i mbuluen, si fjall pa za. Shkollat u mshelën, librat u lan me gjak, fmi i ri u pre si fije, barin dha cir. Shpi t'rrënuame, mure me vrima, plumbi çdo gur mbante dhimbje mbrenda. 97-ta s'ish veç vit në histori, po plak që s'na u shëru kur. Dhe me ndjesh na u shëru kur. Sa nana u thijën për një nat, sa fmi u rritën pa bab, sa emna u shuen pa u përmen, sa zemra u thyen pa zë. Na jena gjallë me kujtue, me mos me lan historin me u përsërite, se 97-ta na mësoj një sen, kur shteti bie, shqipët mbetet veç me dhimbjen e vet.